Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës bashkarisht, si dy parti që janë më të vjetra se Lëvizja Vetëvendosje, le të na i sjellin tre emra të personaliteteve unifikuese, të figurave që kanë reputacion të lartë për nga integriteti qytetar edhe kombëtar, por natyrisht edhe për nga kontributi profesional në shoqëri. Dhe këtyre tre emrave ne mund t'ia sigurojmë mbi 90 nënshkrime, sepse për të aplikuar një kandidat i duhen 30 nënshkrime të deputetëve të Kuvendit. Vetëvendosja me PDK-në dhe me LDK-në së bashku e garantojnë një gjë të tillë. Në rast se ata na i sjellin neve tre emra të personaliteteve unifikuese jashtë skenës aktuale politike, atëherë dy kandidaturat tona, zëvendëskryeministri i parë dhe ministri i Punëve të Jashtme dhe Diasporës Glauk Konjufca dhe deputetja e Kuvendit të Republikës doktorja Fatmire Mulhaxha Kollçaku do të tërhiqeshin. Pra, le të na i sjellin deri nesër mbrëma tre emra të personaliteteve unifikuese jashtë skenës aktuale politike, sepse presidenti duhet të jetë shprehje e unitetit të popullit, ashtu e kërkon kushtetueshmëria jonë, dhe me atë rast menjëherë këta të dy, edhe në mbledhje që patëm mbrëmë, thamë se tërhiqen.